अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। अल्हम्दुलिल्लाह कि आज जमात अहमदिया अमेरिका का जलसा सालाना शुरू हो रहा है। Alhamdulillah që sot po fillon gjelsa salana e Gjematit Musliman Ahmedia të Amerikës, edhe që unë për herë të dytë Zoti më dha mundësi të merrja pjesë në këtë gjelse. Gjelsa salanat në çdo vend të botës organizohen, zhvillohen duke ndjekur gjelsën Mesihu i premtuar alayhi salatu wassalam. Qëllimi i së cilës ishte që antarët e xhamatit të trashëgonin bekimet e vërteta, që janë mjete për antarët e xhamatit për të përmirësuar botën dhe ahiretin e tyre. Edhe këto bekime antarët e xhamatit t'i bëjnë pjesë të jetës së tyre, dhe këto bekime mund të arrihen vetëm kur të gjejmë takuan e vërtet, pra pëlqimin dhe frikën ndaj Zotit. Mesiu premtuar alayhis salam priti nga çdo pjesëmarrës i gjelsës që ai të arrijë këtë nivel, të pajiset me këtë nivel të takuas. Dhe atyre që nuk u kushtojnë rëndësi këtij niveli të takuas, Mesiu premtuar alayhis salatu wassalam është treguar i distancuar nga ata. Kështu që kjo gjelse, nëse na sjell mjete për të fituar bekime, atëherë një ahmediani të vërtet sjell edhe një moment frike. Pra Zoti edhe një herë i dha mundësi një ahmediani për të freskuar shpirtërisht, për të ripërtërir takuan e tij, për të marrë edhe një herë vendimin për që të shkohet drejt Zotit. Por nëse ai nuk e shfrytëzon këtë moment të bekuar, edhe nuk përpiqet, ose edhe sikur përpiqet, nuk e mban nivelin e tij shpirtëror ashtu të lartë, edhe nuk kujdeset për të,
फैज़ का सही इदराक एक अहमदी को हो जाए atëherë और उसके हसूल की ai कोशिश करे, nuk e shfrytëzon këtë moment të bekuar. हर साल Nëse një ahmedian do të kuptojë mirë rëndësinë e gjalsës dhe bekimet e tij इन बरक़ात dhe ai edhe të përpiqet, पाक तब्दीलियों को atëherë çdo vit, तो हर साल तकवा में çdo ahmedian do të vazhdojë të grumbullojë këto bekime. हम हर अहमदी में देखेंगे Dhe kështu çdo vit, çdo ahmedian mund të arrijë nivele të reja të takuas. मुकाम तक पहुंचाएंगी जहाँ हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम Këto nivele përparimi janë pikrisht ato që do të na çojnë atje हमें ku Mesiu i premtuar alayhis salam priste të na shikonte. की उस दिली ख्वाहिश की तरफ तवज्जो देने की ज़रूरत है Kështu që जो जलसा में शामिल होने वाले ne duhet të kemi merak के बारे में për dëshirën e zemrës së Mesiut të premtuar alayhis salam, që ai kishte për pjesëmarrësit e gjalsës. जो जलसा सालाना के मुनक़िद करने का आपके दिल में Ka nevojë të përpiqemi për të arritur atë synim të gjalsës इन अल्फाज që donte Mesiu i premtuar alayhis salam, की इस दुनिया से ज्यादा gjë që ai ka shprehur disa herë, और तवज्जो का për shembull në një vend duke thënë: merrni pjesë në mënyrë që të jepni përparësi ahiretit ndaj botës. Pra, आप अलैहिस्सलाम ने kaq shumë ai ka theksuar që antarët e xhamatit të ngrejnë nivelin e takvas së tyre. और तकवा ये है कि अल्लाह ताला के हुकूक की उसका खौफ और खशियत दिल में Dhe takvaja është që të përmbushësh detyrimet që ke ndaj Zotit, duke pasur frikë dhe sinqeritet ndaj Zotit, अल्लाह ताला का खौफ dhe gjithashtu të përmbushësh edhe detyrimet që ke ndaj krijesave të Tij, अल्लाह ताला के हुकूक duke pasur prap frikë सबसे बड़ा हक dhe sinqeritet ndaj Tij. और इबादत Ndër detyrimet ndaj Zotit, më i rëndësishmi është adhurimi, जिसके बारे में हज़रत dhe më i rëndësishmi në adhurim është pikrisht namazi. इबादत का मगज़ Rreth namazit i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam tha: ai është bërthama e adhurimit. इस हक के बारे में मैंने गुज़श्ता खुतबे में Një besimtar i vërtet बस जिन्होंने नहीं सुना si e vlerëson këtë namazin, और unë अपनी इबादत के këtë temë कम अज़ कम kam diskutuar ये मयार हासिल कर gjuman e kaluar. इस जलसे में Çfarë nivelesh ata kishin नमाजों की तरफ तवज्जो në namaz? या माहौल की Pra, edhe ne në këtë gjelse बाजमात ti kemi parasysh पढ़नी पड़ेंगी ato gjëra. तो फिर इनको अपनी जिंदगियों का Në këtë ambient vazhdimisht ne do të falim namaz me xhamat. Këtë gjë duhet ta bëjmë pjesë të jetës sonë. खुदा ताला सबको Edhe pas kësaj gjelse ne të përpiqemi që अल्लाह ताला के इस हक को ta vazhdojmë këtë. अदा करने की तौफीक अता फरमाए। यहाँ एक वजाहत करना Pra, चाहता të lutemi Zotit që Zoti të na mundsojë हूं कि प्रोग्रामों që këtë detyrë që kemi ndaj Tij ta përmbushim ashtu siç duhet. नमाजें जमा करके पढ़ाई जाती हैं। Një sqarim dëshiroj të bëj këtu इजाजत देते rreth bashkimit të namazeve. Këtu për shkak të programeve të gjelsës dhe për shkak të që mysafirët kanë ardhur nga shumë vende, ne i bashkojmë namazet. Shariati बाज़ घरों में लगता है e lejon këtë, मुस्तकिल por नमाजें në shtëpitë tuaja pa ndonjë बच्चों से जब पूछो कि एक दिन ndonjë कितनी नमाजें vështirësi të madhe, बात का जवाब ये होता है nuk duhet të bashkoni namazet, जिसे साफ पता चल जाता है sepse duket në disa shtëpi njerëzit bashkojnë namazet vazhdimisht. कुरान करीम Sepse kur pyes fëmijët se disa herë, domethënë kur pyes fëmijët se sa namaze ka në një ditë, disa prej tyre thon 3 namaze. Kjo tregon se ato në ato shtëpi vazhdimisht bashkohen namazet. Zoti na ka obliguar në Kur'an për 5 namaze. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam na tregoi edhe kohët e tyre, mënyrën e tyre se si falen. तुझे दिलाई Pra, këto gjëra janë të qartë. इसकी तफसील Edhe Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के vazhdimisht ka treguar साथ की रोशनी में बयान की që ne namazet बस
t'i falim në kohët e tyre. Gjumane e kaluar, këtë gjë ju a kam treguar me anë të thënieve të Mesiut të premtuar alayhis salam. Pra, duhet të kemi vëmendje të madhe ndaj këtij obligimi. Pastaj, nuk mjafton vetëm namazet e obligueshme për të ngritur nivelet e takvas dhe për të përmbushur detyrimet që kemi ndaj Zotit, por duhen edhe gjërat e tjera. Ka për shembull namaz nafile, të cilat gjithashtu janë të nevojshme për ne. Kështu që zbukuroni namazet tuaja me nafile. Gjatë këtyre 3 ditëve, shumë nga ju do të falin edhe namazin e tahajjudit. Do të kenë vëmendje të veçantë për këtë namaz. Këtë vëmendje ju le të keni edhe më vonë, pra të bëni pjesë të jetës tuaj, sepse nafilet janë pikërisht ato që bëhen plotësuese për namazet e obligueshme. Nëse do të mbetet ndonjë diçka e pa plotësuar në namazet e obligueshme, Zoti me mëshirën e Tij do t'i plotësojë prej nafilëve. Mesiu premtuar Islam edhe për këtë u ka tërhequr vëmendjen antarëve të xhamatit. Ai thot: antarët e xhamatit ton duhet ta bëjnë të obligueshëm për veten namazin e tahajjudit. Ata që nuk mund të falin shumë, le të falin të paktën 2 rekate, sepse kështu të paktën do ta gjejnë kohën për të bërë lutje. Lutjet e kohës së tahajjudit kanë një efekt të veçantë, sepse ato dalin me një vrull të vërtet edhe me dhimbje të sinqertë. Derisa dikush nuk ka një emocion dhe dhimbje të veçantë në zemrën e tij, ai nuk mund të ndahet nga gjumi i ëmbël. Pra, zgjimi nga gjumi tregon që njeriu për hir të Zotit e bën këtë sakrificë. Prandaj, thot Mesiu premtuar Islam, prandaj vetë zgjimi në atë kohë mundëson një dhimbje në zemër, e cila e bën lutjen emocionale dhe të mallëngjyer. Pikërisht ky mallëngjim dhe ky ngashërim bëhet mjet i pranimit të lutjes. Pra, kjo është rëndësia e tahajjudit. Zgjimi gjatë kohës së tij sjell një ndryshim të qëndrueshëm tek njeriu. Në kohën e sotme, njerëzit kanë preferenca të ndryshme në botë. Edhe duke pasur këto preferenca flejnë vonë natën. Tahajjudi, sidomos në këtë kohë, padyshim është një mjet shumë i madh për ta rritur takuan edhe për ta pastruar veten tonë. Ky në mundson afrimin e Zotit në njërin anë, gjithashtu bëhet edhe mjet për ta pastruar veten për ne. Një tjetër detyrim që ka besimtari i vërtet, përveç detyrimeve që ka ai ndaj Zotit, është detyrimi që ka ndaj njerëzve të tjerë. Pa marrë parasysh se një njeri çfarë populli i përket, çfarë feje i përket, përderisa ai është njeri, ne kemi detyrimet ndaj tij. Për këtë Allahu i Madhërisëm dhe i dërguari i Tij vazhdimisht na ka mësuar, na ka dhënë mësime. Sidomos besimtarët kanë detyrime të veçanta të mëdha ndaj besimtarëve të tjerë. Edhe këto detyrime janë shumë të rëndësishme. Prandaj Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam rreth qëllimeve të xhelsës tha se xhelsa na mëson edhe që ne të kushtojmë rëndësi detyrimeve që kemi ndaj njerëzve të tjerë. Ai tha që krijoni dhemshuri, dashuri
për të tjerët. बाज़ दफ़ा Edhe kjo tani nuk duhet të kufizohet vetëm deri tek gjelsa, नाराज हो जाता por है और मैंने देखा कई कई kjo ndjenje duhet të bëhet pjesë e jetës sonë edhe më vonë. Nganjëherë नाराज़गियां për gjëra shumë të vogla ट्रांसफर होती चली जाती vëllai nuk flet me vëllain tjetër. फिर Edhe kam parë që disa njerëz nuk flasin edhe për shumë vite, और हमदर्दी tregohen të pakënaqur nga njëri tjetri. का ख्याल रखने Pastaj këto pakënaqësi transferohen edhe në brezat e tyre, në të afërmit e tyre. जब हमदर्दी की कमी हो जाती है Kështu duke pasur mangësi कमी हो जाती है në dhemshuri, në dashuri एक वक्त ndaj njëri tjetrit, जब हम कहा करते थे fillojnë të shkatërrohen shtëpit, आज़ादी की वजह से घरों की बेसुकूनी है ndahen çiftet, ndahen familjet. Ishte një kohë kur thoshim që në perëndim për shkak të lirisë së tepërt njerëzit nuk kanë qetësi. जज्बात और एहसास का ख्याल नहीं रखते Numri i divorceve ka më shumë. प्यार और मोहब्बत से एक दूसरे से बात करना गवारा नहीं करते Burri dhe gruaja nuk kujdesen për ndjenjat e njëri tjetrit. आखिर में वो दुश्मन Pas një kohe nuk jetojnë më butësisht dhe paqësisht. Vetëm në fillim tregohen të dashuruar me njëri tjetrin, के por më vonë माहौल की वजह से jo vetëm që ndahen, por bëhen armik të njëri tjetrit. और फिर इसका Kjo për shkak të kësaj shoqërie, घर टूटने ku besimi tek njëri tjetri zbehet हमारे लिए भी gjithnjë e më shumë. ये लम्हा फिक्रिया है Dhe në fund अहमदी घरों में भी shkatërrohet shtëpia, चली जा रही है ndahet çifti. Por tani ky shqetësim është edhe për ne. जहाँ से भी मुझे Edhe në shtëpitë ahmediane po rritet ky shqetësim. आती हैं Dhe rrjedhimisht po ndahen çiftet. मुख्तलिफ जगहों पर तलाकों Nga shumë vende marr raportet nga komitetet reformuese të xhamatit që tregojnë që numri i divorceve po rritet gjithnjë më shumë. हावी होने की जरूरत Pra një ahmedian और इसके लिए कोशिश करनी duhet të shtojë अपने दायरे nivelin e dhemshurisë dhe dashurisë ndaj njerëzve. की अहमदी बन सकते हैं बस इस जलसे में भी Vetëm atëherë ne mund të bëhemi ahmedian të vërtet. Pra në këtë gjelse आला मयार हासिल करने की कोशिश करें kushtojnë një rëndësi edhe kësaj, इस पर कायम रहने का अहद भी करें që të arrini nivelet e larta të takuas. Pastaj duhet të bëni edhe betim që t'i përmbaheni kësaj. कामिल इताअत का अहद Duhet të kemi parasysh që kemi bërë bejt në dorën e Mesiut të premtuar Islam për bindje të plot. तकवा पर कायम रहने Kemi bërë bejt का तजदीद për të sjell takwa në veten tonë. इसे हमें हमेशा अपने सामने रखना चाहिए Përndryshe, ना हम pra këtë gjë ne duhet të kemi parasysh. और ना ही हम Përndryshe ne as nuk mund të përmbushim beslidhjen tonë, betin tonë, e as nuk mund të përfitojmë nga bekimet e gjallësës. तो आप तिराने और Në gjallësat नज़्में पढ़ते हैं ju këndoni ilahit, और एमटीए पर इसको दिखाने की वजह से në MTA tregohen këto gjëra me shumë ngjyra बड़े जोर शोर से emocionuese बरकतों के दिन आने edhe me të madhe reklamohen जाते हैं gjallësat edhe tregohen që po vinë फायदा उठाने ditët e bekimeve. Por का हसूल जरूर ju them që për t'i gjetur ditët e bekuara duhet të keni takwa një herë në zemrën tuaj. हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम Duhet të keni bindje आना जरूरी है të plot ndaj Zotit dhe ndaj të dërguarit të Allahu sallallahu alaihi wasallam dhe ndaj Mesiut të premtuar alaihi salam. Përndryshe, le të vinë bekimet, ditët e bekuara sa të duan. Ne nuk mund të përfitojmë nga ato. मिला नहीं है Mesiu premtuar alaihi salam tha se kjo nuk është ndonjë panajir i botës खाना था तुमने उठा लिया që njerëzit vinë dhe kënaqen e pastaj të largohen. हकीकी बरकत Por से फायदा kjo gjellëse është e tillë që duhet të përpiqemi të fitojmë prej bekimeve të saj. इस बारे में Çfarë pret nga ne Mesiu premtuar alaihi salam? आप अलैहिस्सलाम Lidhur me këtë, do të tregoj disa gjëra सामने पेश करता हूँ në fjalët e tij.
हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम की çdo gjë që thot Mesiu premtuar alayhis salam, madje çdo fjalë që thot ai, nëse dikush हर बात कहना e चाहिए ndjek atë, वो है जिस पर ai mund të bëhet njeri i Zotit, njohës i Zotit. इंसान बन सकते हैं Ky është edhe qëllimi i ardhjes së tij. कि अपने आका व मुता Duke ndjekur udhëheqësin e tij Hazrat Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, के कदमों पर चलते हुए ai njerëzit इंसानों को t'i bënte njerëz të Zotit, njohës të Zotit. बस सबसे पहले Pra, më së pari do t'ju tregoj në fjalët e Mesiut të premtuar alayhis salam बाद में për statusin e tij, आपका मुकाम për bindjen që ne duhet të kemi ndaj tij. और आपकी कामिल इताअत के बारे में बयान करता हूँ। Ai thot, आप फरमाते हैं तुमने मेरे हाथ पर bejtin बैत की që e keni bërë në dorën time, हकम duke më pranuar इस मानने के बाद मेरे Mesi të premtuar, pra duke më pranuar Mesi të premtuar, vendimtar dhe gjyqtar. Atëherë pas kësaj, nëse keni ndonjë dyshim apo pa kënaqësi për ndonjë vendimin tim, atëherë shqetësohuni për besimin tuaj. नतीजा पैदा करने वाला नहीं होगा, लेकिन अगर तुमने Ai besim që është i mbushur me dyshime dhe pa kënaqësi, nuk mund të sjell asnjë rezultat. Por, nëse më keni pranuar me zemër të sinqertë dhe keni besuar që Mesiu i premtuar vërtet është vendimtar dhe gjyqtar, atëherë dorëzohuni para urdhrit dhe praktikës së tij dhe keni një respekt ndaj vendimeve të tij, në mënyrë që ju të quheni njerëz të bindur të fjalëve të pastra të dërguarit të Allahut Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Dëshmia e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam është më së e mjaftueshme që thot Mesihu do të jetë imami juaj dhe do të jetë vendimtar dhe gjyqtar. आप इस्लाम के फैसलों को Pra, की निगाह से देखने वाले ne mund të jemi ndër ata që shohin me respekt vendimet e Mesiut të premtuar alayhis salam, vetëm atëherë kur do t'i bindemi plotësisht atij në çdo fjalë dhe në çdo veprim të tij. कि आपकी बातों और फैसलों Ai e sqaroi që ata që i respektojnë fjalët e tij dhe i praktikojnë ato, i respektojnë edhe fjalët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. बल्कि हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों को Pra, është fatmirësia jonë që ne kemi pranuar atë imam, i cili na ka treguar çdo gjë qartas që kishte thënë उस इमाम को Hazret Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. जिसने Dhe këtë e bëri ai në mënyrë që të mos thoshte dikush që ai nuk e ka kuptuar çfarë tha i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam. बयान की ताकि कोई Pra, नहीं कह सके një Ahmedian समझने में kur bën bejt, गलती लगी ai बस duhet të ketë parasysh përgjegjësitë e tij. तो अपनी Gjithmonë duhet të kushtoj rëndësi përgjegjësive të bejtit. Dëshirat e kësaj bote e largojnë दुनियावी ख्वाहिश atë nga bejti, nga beslidhja. हाथ उसे अहद बैत से Në të vërtetë, दूर ले जाता bejti i një njeriu të tillë है और हकीकत में nuk mbetet më शख्स का अहद si beslidhje. Pra, edhe gjatë ditëve të xhalsës, çdo Ahmedian duhet të bëj जलसे के një kontroll ndaj vetes, से भी हर अहमदी को अपने जायजे लेने duke këshilluar antarët e xhamatit. Mesiu premtuar Islam thot: नसाए करते हुए आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि खुदा ताला Zoti i Madhërisëm e themeloi këtë xhamat और इसकी dhe tregoi mira shenja për mbështetjen e tij. ये हैं Qëllimi i Zotit nga kjo është që ky xhamat të bëhet xhamati i eshabëve और फिर dhe kështu të rikthehen shekujt më të mirë të kohës. बेहतरीन से माना Domethënë të vijë ajo kohë që quhet koha më e mirë. जो लोग इस सिलसिले में दाखिल हों Ata që hynë në këtë xhamat आखिरीन मिन për shkak se ata hynë në xhamatin e njerëzve të mëvonshëm, झूठे pra पागल के akhirin. उतार दें Prandaj और अपनी सारी le t'i heqin petkat e angazhimeve të rreme dhe të përkushtohen tërësisht ndaj Zotit. ये खुशखबरी दी है कि मसीह माऊद Zoti na dha lajm të gëzueshëm që pas Mesiut të premtuar Islam do të vazhdojë edhe kalifati आने के लिए përgjithmonë. खैरुल कुरून के Atëherë ne duhet të vazhdojmë të përpiqemi për ta mbajtur këtë kohë të gjallë
एक नस्ल brez pas brezi. दूसरी नस्ल में Ne वो रूह फूंकनी duhet होगी और फूंकनी të lëm atë shpirt që edhe jo vetëm ne, por edhe pasardhësit tanë हर फॉलो të kenë këtë frymëzim, खुदा ताला की që रज़ा në çdo fjalë dhe vepër të realizojmë अगर ये नहीं sipas pëlqimit të Zotit. फिर हम Nëse nuk e bëjmë këtë, atëherë nuk do të kemi as dëshirë të gjendemi në kohën më të mirë. इसका जिक्र हज़रत Por në këtë mënyrë do të shkojmë në errësirë, do të kalojmë në errësirë. Pra, për këtë ne duhet të përpiqemi shumë që ne ta mbajmë këtë kohë të gjallë. Pastaj Mesiu premtuar Islam thot: कि जहाँ nëse në njërën anë ata që më besuan të kenë një ngjyrë të veçantë në adhurimin e tyre ndaj Zotit, atëherë आपस के në anën tjetër ata duhet të kenë një ngjyrë të veçantë edhe në lidhjen e tyre me njerëz të tjerë. बल्कि आपस के रिश्तों में Pra, nuk mjafton vetëm जमात के अंदर ne të jemi të veçantë vetëm në adhurimin ndaj Zotit, por edhe në lidhjet tona të ndërmjetme ne duhet të kemi një ngjyrë të veçantë. Vetëm atëherë do të mund të i mëvonshëm. जो आखरीन की जमात है Mesiu premtuar Islam उसकी मोहब्बत को na tërheq vëmendjen ndaj detyrimeve ndaj njëri tjetrit. हुकूकुल इबादत Edhe की तरफ तवज्जो दिलाई këtë mësim ai na jep me një theks shumë të veçantë. Nëse do të përmbahemi fjalëve të tij ashtu siç duhet, इस तरह atëherë vetëm në disa vite ne mund të sjellim një revolucion në këtë botë. हम चंद साल Ai thot: besimi im për sa i përket dashamirësisë ndaj njerëzve është që derisa nuk lutesh për armikun, मेरा मजहब nuk mund të pastrohet zemra tërësisht. दुश्मन के लिए दुआ न की Tani shihni sa njerëz nga ne नहीं होता zgjerojnë lutjet e tyre me këtë mendim. हम में से कितने हैं Në xhamat nga njëherë krijohen disa probleme. अपनी दुआओं को वसअत देते Nëse njerëzit do të kenë këtë mendim, जमात atëherë problemet बाद मसाइल पैदा होते nuk mund të dalin. अगर ये सोच Problemet e tilla nuk mund të dalin. मसाइल पैदा हो ही नहीं Kur një besimtar lutet për armikun, मोमिन atëherë për njerëzit e tij me çfarë dashurie të rrallë, të madhe ai do të lutet. तो अपनों के लिए तो Edhe atëherë, इन दुआओं में pra kur bëhen lutje të tilla, atëherë edhe Zoti do të ketë dashuri të veçantë ndaj atij njeriu. और जब ऐसी दुआएं होती हैं तो खुदा ताला के प्यार की Dhe ai që gëzon dashurinë e Zotit, प्यार करने वालों और दूसरों atij do t'i zbukurohet edhe dynjaja, edhe ahireti. और जिस पर खुदा ताला के प्यार की नजर पड़ जाए उसकी Gjithmonë duhet të kemi parasysh edhe këtë mësim të Mesiut të premtuar Islam, në të cilin ai thot: आप अलैहिस्सलाम की ju keni një favor shumë të madh të Zotit, सामने रखना चाहिए që ai ju dha fuqi dhe aftësi për të dalluar, का बड़ा एहसान domethënë për ta pranuar Mesiun e premtuar. कुव्वत अता की और शनाख्त की आंख दी यानी हज़रत मसीह Nëse ai nuk do t'u jepte këtë dhunti, atëherë edhe ju do të ishit ndër ata që e shajnë Mesihun e Zotit. ना करता तो जैसे Domethënë, Zoti nëse nuk do t'ju bekonte, edhe ju do të ishit ndër ata që do ta shanin Mesihun e premtuar Islam. यानी हज़रत मसीह Thot, Mesiu i premtuar Islam thot: ajo që ju tërhoqi është vetëm dhuntia e Zotit. ना होता Mos mburreni që jeni musliman. फरमाया जिस चीज में Islami është një dhunti. वो महज अल्लाह का Vlerësojeni atë dhe bëhuni mirënjohës. ख्याल मत करो कि हम मुसलमान हैं इस्लाम बड़ी नेमत है इसकी कदर करो मगर Pra, vetëm të quhemi musliman ahmedian me emër, कदर करो और शुक्र करो kjo nuk është asgjë. E rëndësishmja është që ta vlerësojmë dhuntinë e Allahut, होना që ai na dha duke na bër musliman ahmedian. असल चीज जो Tani si mund ta vlerësojmë atë? Mesiu premtuar Islam thot: के कबूल करने की सूरत में हुआ है filozofinë e vërtet islamit और कदर किस तरह nuk mund të arrini vetëm duke pohuar me gojë. के अंदर फिलॉसफी Islami do të thotë जो जुबान से të nënshtrohesh të gjitha porosive të Zotit të Madhërisëm.
तसर्रुफात के नीचे आ जाने का नाम है। Përmbledhja e tij është bindja e vërtet dhe e përsosur ndaj Zotit të Madhërisëm. Muslimani është ai që paraqet gjithë qenien e tij përpara Zotit. मुसलमान वो है Kur ai e arrin këtë nivel, खुदा ताला के vetëm atëherë do t'i aplikohet ajeti i Kuranit që thot: और जब इस Bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Vërtet, ata që i nënshtrohen Allahut dhe bëjnë vepra të mira, do ta kenë shpërblimin tek Zoti i tyre, dhe nuk do të friksohen e as nuk do të pikëllohen. और वो एहसान करने वाला हो Pra, उसका अजर उसके ky është premtimi i Zotit, और उन लोगों पर कोई खौफ नहीं होगा, që çdo kush गमगीन होंगे। që i nënshtrohet बस atij, अल्लाह ताला atëherë ये वादा pra çdo kush që jep përparësi pëlqimit të Zotit, atëherë ai nuk do të ketë frikë e as pikëllim. हर दूसरी चीज पर मुकदम कर ले। Ihsani do të thotë që të kesh dashuri ndaj të tjerëve, të sillesh mirë me të tjerët. Por ai ka gjithashtu kuptimin që në praktikën tënde ti të synosh vetëm të mirën. और फिर ये भी मतलब है Një njeri duhet të përdor edhe dijen edhe praktikën vetëm për të mirën. एक इंसान का अपना हर अमल और इसका इल्म Në asnjë mënyrë ai nuk duhet të mendojë नेक për të keqen. बातों के लिए हो। Kjo gjendje në të vërtet është ajo që mund të konsiderohet se është drejt Zotit. यही हालत हकीकत में वो हालत Për këtë nivel जिसको कह सकते हैं कि duhet të përpiqet çdo ahmedian. नाम है जो हर Mesiu premtuar alayhis salam thot se vetëm kjo gjendje na bën musliman të vërtet. कि ये हालत ही हमें Pra, ne që kemi hyrë në këtë xhamat duke bërë bejt me Mesiun e premtuar alayhis salam, nuk duhet të kënaqemi vetëm nga pranimi कुछ नहीं हो जाना चाहिए इसी पर इत्तेफाक, i Mesiut të premtuar alayhis salam, बल्कि por कि हम अहमदी हो गए neve na duhet një përpjekje e vazhdueshme चले जाने की। për të arritur nivelin e takwas. Për bejt bërësit, Mesiu premtuar alayhis salam thot: बैत करने वालों की खुशकिस्मती के बारे में Unë ju them të vërtetën që kjo është një gosti që Zoti i Madhërisëm e përgatiti për njerëzit e sinqert, domethënë për ata që kanë pranuar Ahmediatin. Thot, të bekuar janë vetëm ata që përfitojnë nga ajo. फायदा उठाते हैं। Ju që keni krijuar një lidhje me mua, kursesi mos mburuni për këtë, duke menduar se gjithçka që duhet ta gjeni e keni gjetur. Është e vërtet që keni përparësi ndaj atyre që më mohuan, të cilët shkaktuan edhe zemërimin e Zotit me mohimin e tyre të fortë. Edhe kjo është e vërtet që ju duke mos më paragjykuar u përpoqët të shpëtonit nga zemërimi i Zotit. और तौहीन से खुदा को नाराज किया। Por e vërteta është që ju deri tani i jeni afruar këtij burimi të vërtet, të cilin Zoti i Madhërisëm e shkaktoi në këtë kohë për jetën shpirtërore të njerëzve. लेकिन सच्ची बात यही Ende e ka mbetur që ta pini ujin e këtij burimi. Prandaj, me bekimin dhe dhuntinë e Zotit kërkojini atij që ai t'ju mundësojë shuarjen e etjes tuaj, खुदा ताला के फजल व करम से sepse pa Zotin चाहो asgjë nuk mund të bëhet. क्योंकि खुदा ताला Pra, thot, nëse Zoti nuk ju ndihmon, asgjë nuk mund të bëhet. Vetëm duke hyrë në Ahmediat, ju nuk mund të përfitoni nga ai. फायदा नहीं उठा सकते। Mesiu premtuar alayhis salam thot, këtë gjë unë e di në mënyrë të bindur जानता हूँ që ai që do të pi ujë nga ky burim nuk do të shkatërohet, sepse ky ujë është jetë dhënës dhe shpëton nga shkatërimi dhe mbron nga sulmet e shejtani. के हमलों से Tani, çfarë është mënyra për të marrë ujë nga ky burim? Pikërisht kjo, që ju të përmbushni dy detyrime me të cilat Zoti ju ka ngarkuar. Njëri prej tyre është detyrim ndaj Zotit dhe tjetri është ndaj krijesave të Tij. से एक खुदा का हक है। Pra, këtë gjendje duhet të ketë çdo kush prej nesh. वो हालत है Dhe për këtë çdo kush prej nesh duhet të përpiqet. हर एक को Hazrat Mesiu premtuar Islam na bëri një favor shumë të madh duke nisur Gjelsa Salanën. Kështu duke na dhënë një mundësi për të krijuar këto gjëra brenda nesh.
për të arritur ato nivele të takuas që ai pret nga ne. Çdo ahmedian duhet t'i kushtoj shumë vëmendje kësaj gjëje, sidomos në këtë kohë, në këtë shoqëri kur ka shumë elemente që na largojnë nga Zoti. Ne duhet të përpiqemi shumë në këtë drejtim. Gjë që në këtë kohë ka nevojë të japim shumë rëndësi është që ta ngrejmë nivelin ton të dijes. Për këtë na tërhoqi vëmendjen Mesiu premtuar alayhis salam. Në këtë shoqëri ka shumë vëmendje për të marrë, për të fituar dijet e botës. Fen nuk e vlerësojnë ashtu siç duhet. Mesiu premtuar alayhis salam thot, për të krijuar ndryshim, takwa dhe pastërti të vërtet, duhet që të shtoni dijen tuaj rreth fesë. Këtë dije fetare sot ne mund të gjejmë vetëm tek Mesiu premtuar alayhis salam. Ai la një thesar të pasosur dijesh në formën e librave të tij, të cilët janë të mbushur me perla dhe margaritar të dijes shpirtërore. Pra duhet t'i kushtojmë vëmendje edhe leximit të tyre. Shumë nga ata tashmë janë përkthyer edhe në anglisht. Ata që nuk dinë urdu, le të lexojnë përkthimet në anglisht. Një përmbledhje e thënieve të Mesiut premtuar alayhis salam deri tani janë botuar në 5 vëllime. Ata që dinë urdu duhet t'i lexojnë në urdu, sepse ky është një mjet shumë i madh për ngritjen e nivelit ton të njohjes ndaj Zotit. Sepse gjithçka që Mesiu premtuar alayhis salam ka treguar është komentim i Kuranit. Në këtë kohë, dijet më të shumta të Kuranit famlart, Zoti i Madhërisëm i dha Mesiut të premtuar alayhis salam. Lidhur me studimin e Kuranit, ai thot: Zoti i Madhërisëm me bekimin e tij na tregoi qartas që Kurani i Madhërisëm është një libër i gjallë dhe i ndritshëm. Unë vazhdimisht i këshilloj ata që kanë lidhje me mua që Zoti i Madhërisëm e themeloi këtë xhamat për të zbuluar realitetet, sepse pa zbuluar ato, jeta praktike nuk mund të ketë asnjë dritë. Domethënë, realitetet zbulohen vetëm atëherë kur kemi dijen e Kuranit. Pa atë, jeta nuk mund të ketë asnjë dritë. Ai thot: unë dëshiroj që me vërtetësinë praktike të shfaqet bukuria e fesë islame, siç Zoti më ka ngritur mua për këtë punë. Prandaj, studiojeni mirë Kuranin famlar. Studiojeni jo duke kujtuar se ai është një histori, por duke e vlerësuar atë si një filozofi të vërtet. Pra, nëse Mesiu premtuar alayhis salam këtë gjë e ka lidhur me qëllimin e ardhjes së tij dhe ka këshilluar anëtarët e xhamatit të tij në këtë mënyrë, atëherë detyra jonë është që ne ta studiojmë mirë Kuranin dhe të përfitojmë nga ai ashtu siç duhet, në mënyrë që ta tregojmë bukurinë e tij para njerëzve. Mjeti më i fortë i përhapjes së xhamatit që kemi sot është pikërisht Kurani famlar. Të rinjt tanë dhe as të tjerët nga xhamati unë nuk duhet të kenë asnjë kompleks inferioriteti, duke menduar se për shkak se bota në përgjithësi flet kundër Kuranit, atëherë si mund ta përdorim këtë si armë? Në fakt, kjo është arma kryesore me të cilën ne do t'i mbizotrojmë të gjitha fetë. Prandaj, ka nevojë që ta mësojmë atë dhe ta përcjellim tek të tjerët. Tani është përgjegjësia jonë që t'u mbyllim gojet kundërshtarëve të Kuranit me argumentet e tij. Këtu shpesh bëhen akuza të padenja ndaj Kuranit dhe ndaj të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Përgjegjësia jonë është që t'i largojmë ato. Kjo nuk është punë e disa njerëzve. Vetëm një organizat brenda xhamatit të merret me këtë punë, kjo nuk është e mjaftueshme. Madje
Çdo Ahmedian, qoftë i vogël apo i madh, qoftë burr apo grua, duhet të interesohet për këtë, në mënyrë që çdo kush nga ne të bëhet ndër ata që përcjellin mesazhin e vërtetë të Islamit. Mesiu i premtuar alayhis salam thot: duke hyrë në këtë xhamat, le të jeni ndryshe nga të tjerët. Ju të gëzonin jetë të re. Ju të mos mbeteni siç keni qenë më parë. Mos mendoni që ju do të varfëroheni duke sjellë ndryshim në veten tuaj në rrugën e Zotit, ose shumë njerëz do të bëhen armiq tuaj. Jo as pak. Ai që kap dorën e Zotit kur nuk varfërohet. Ati kur nuk mund t'i vinë ditët e këqija. Nëse Zoti i bëhet mik dhe ndihmës i dikujt, atëherë e gjithë bota le të bëhet armike e tij. Ai nuk shqetësohet. Besimtari nëse hyn në vështirësi, ai në asnjë mënyrë nuk brengoset. Domethënë nëse vështirësitë vijnë për hir të Zotit, ai nuk i ndjen fare. Thot, madje ditët e vështira për të janë ditët e xhenetit në këtë rast. Engjëjt e Zotit e kapin atë si një nën e mëshirshme. Pra, gjatë ditëve të vështira krijohet një lidhje e veçantë me Zotin, dhe për këtë shkak Zoti i urdhëron engjëjt që ata ta mbajnë në krah njeriu e tillë. Pra, këto ishin disa këshilla që ju kam treguar nga këshillat e Mesiut të premtuar alayhis salam. Ne duhet të praktikojmë këto, të krijojmë një ndryshim në jetën tonë, të plotësojmë detyrimin që kemi ndaj Zotit. Siç ju kam thënë, kjo xhelsa duhet të bëhet mjet për të krijuar ndryshim, për përparimin tonë shpirtëror dhe dijes edhe moral. Kështu që çdo kush nga ne duhet të përfitojë nga kjo xhelse. Çdo kush nga ne duhet të bëjë një kontroll vetvetes që sa shumë ai plotson përmbush përgjegjësinë e tij. Vetëm atëherë ne mund të fitojmë bekimin e kësaj xhelse. Për ndryshe, edhe kjo xhelse do të jetë si panaira të tjera të botës. Një gjë edhe nga për organizimin e xhelses dosha t'ju tregoje që çdo kush nga ju duhet të jetë i vëmendshëm edhe për ambientin e tij rreth e përqark, për sa i përket sigurisë. Kjo është shumë e domosdoshme. Një gjë tjetër, ata pra vullnetarët që kanë detyra të ndryshme në këtë xhelse, ata duhet të kushtojnë vëmendje ndaj namazeve të tyre. Nuk duhet të ndodhë që gjatë angazhimeve të tyre ata ti lënë pas namazet. Madje vazhdimisht ata duhet të përmendin Zotin. Allahu i mundsoft ata. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله
عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء